Zyra kombeve të bashkuara për drogën dhe krimet kanë zjerë Shqipërin dhe Hollandën si dy prej vendeve më të përmendura për trafikun dërgumtar të kanabisit. Më pas si pas ti, raporti vjetor, vjen Qekia. Shqipërin hardën globale si pas ti, publikimi për 2018 -në më në pjesë në rrugën e trafikimit heroinës nga Azia, më origin nga Afganistani dhe më pas kalon për mes Turqis dhe më pas i drejtojnë Europës për endimore. Kërë raport i refero dhe zhvillimeve të 2016, ku Shqipëria dhe Holanda raportuan numrin më të lartë të asgjesimit bimve narkotiket kan kanabis në Europë. Përveç brenda vendit, shqiptarët në raport janë një shqetsim edhe për aktivitetin në Belgjik, duke përdoru lokale për kontroluar fermrat e trafikuar për shpërzim seksual, por dhe transport të drogës. Për të të rejtën herë, Shqipëria bënd pjesë në raportin botëror të drogave. Në 2017, vendin cilësoj si një vend kyç për trafikimin e prodhimit të kanabisit, madje dhe përdorimin e substancave të fordora nga të rinjë. Një shtetë me të dhonat e forda përfshirë në përfshirën e grupeve në trafikun e heroines, kokainës, kanabisit apo krimit të organizuar. Zgjerimi lojeve të drogave si vasar porrit po ndoshi asnjëherë më parë shumë shtete në botë po hasen me një zgjerim potencial të prodhimit të kokainës që kanë arritur në nivelet më të larta shqetësues është edhe trafiku i drogave përmes internetit duke çarën se po një rritje Kolumbia mbetet vendi i cili sjell pjesën më të madhe të kokainës 1/3 nga 2015 deri në 2016 është nxjitur nga Kolumbia me rreth 866 tonë kokain. Në Kolumbi ka dyshimet forta se ka një grup shqiptarës që merën me trafikimin e drogës duke e siel drejtë Europës, por edhe në vendin tonë.